Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Teksa Biden nga radhët e demokratëve dhe Trump në radhët e republikanëve sa vjen dhe çimentojnë kandidaturat e tyre, është rritur ndjeshëm diskutimi jo vetëm për çështjet që impaktojnë partitë politike aty, por edhe për politikën amerikane përtej oqeanit. Megjithëse demokratët vijojnë të mbajnë pozicione më liberale në shoqëri, republikanët duket se këtë herë e kanë më të lehtë për të sulmuar kundërshtarin e tyre politik. Ajo që duket se ka ngjallur më shumë debat ndërkombëtar është kursi i Donald Trump ndaj Aleancës së Atlantikut Veriut, i cili shfaqet me një retorik mjaft të ashpër duke tronditur liderët e vendeve anëtare. Ai përsëriti hapur se Shtetet e Bashkuara në ndritimin e tij nuk do t'i dalin në mbrojtje nëse ato nuk investojnë mjaftueshëm në mbrojtje. Kjo qasje vendosi sërish në pikpyetje partneritetet strategjike të Shteteve të Bashkuara dhe sigurisht jo me pak ndikim në Ballkanin Perëndimor. Pikpyetje po kaq të madhe vendosi edhe qasja e tij ndaj luftës në Ukrainë, ku në një takim me Viktor Orban, ai ishte i qartë se do të bllokonte financat, duke ngritur rjedhimisht flamurin e bardhë për Kievin. Kjo gjë nuk mund të thuhet për Biden, i cili përsërit thuese në çdo tubim se nuk do t'i përulet asnjë lideri rus dhe se luftën në Ukrainë e ka një nga kartat e tij të arritjeve. Por çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara në kampin republikan dhe atë demokrat në prag të zyrtarizimit të kandidaturave? Cilat janë platformat aktuale të kandidatëve dhe çfarë do ofrojnë diçka ndryshe në këto zgjedhje? Sa impakt kanë zgjedhjet e SBA në Shqipëri dhe kush do të ishte i zgjedhur ideal? Cilat mund të jenë pasojat e vijimit të kërcënimeve të Donald Trumpit ndaj NATO-s nëse ai rizgjidhet president? Çfarë mund të kërkojë Trump nga Moska në këmbim nëse shëshon luftën në Ukrainë dhe si mund të ndikojë në raportet e Prishtinës me Washingtonin? Këto do të jenë disa nga pikat e diskutimit mbrëmjen e sotme, ndërkohë që në kryet e misionit do të zhvendosemi tek rripi i Gazës. Palestinezët shënuan çeljen e muajit të shenjtë të Ramazanit, ndërsa Izraeli njoftoi se kishin kryer sulme. Por pse janë bllokuar bisedimet e armpushimit në një kohë kur uria po përkeqësohet atje? A ka shenja se luftës 5 mujore Izrael-Hamas po i vjen fundi? Pse dështuan negociatat me angazhimin e Egjiptit, Shteteve të Bashkuara dhe Katarit për të siguruar një armpushim të ri midis Izraelit dhe grupit militant Hamas përpara Ramazanit? Çfarë synon të arrinte marrëveshja dhe a ka më vend për ndërmjetësime? Po zgjedhjet në SBA, si do të ndikojnë? Zgjedhjet pikërisht pra për t'i dhënë fund luftës Izrael-Hamas. Pas siglës do jemi në studio për të analizuar të gjitha detajet.